Kryeministri Abdullah Hoti përsëriti se në takimin e së enjtës me presidentin serb Vučić në Bruksel nuk do të ndryshojë qëndrimi i Kosovës, të cilin e ka prezantuar edhe në dy takimet paraprake virtuale me kreun e Serbisë. Dialogu ka kuptim vetëm nëse ne hyjmë këtë proces për njohje reciproke. Normalizimi i marrëdhënieve mes dy vendeve arrihet vetëm përmes njohjes reciproke. Nuk ka më kuptim procesi i dialogut. Kemë dialogu për gati 10 vite për të normalizuar marrëdhënien dhe është e qartë se këto marrëdhënie mund normalizohen vetëm kur arrijmë njohje reciproke. Kryeministri Hoti konfirmoi se ai do ta përfaqësoj Kosovën në takimin e Brukselit. Përfaqësohet nga kryeministri i vendit mbas kompetencave kushtetuese. Sigurisht do të kemë ekipin shtetëror që më mbështesin mua në këtë proces, unë kam kompetencat e plota kushtetuese për përfaqësuar Kosovën. Pas videokonferencës të zhvilluar dje në mes Kosovës dhe Serbisë e ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian, të enjtën më 16 korrik do të zhvillohet takimi në Bruksel.